Nëse djem të nisën me këmë të mbarë, nuk ishte e thënë të ndolë të njëjtë gjë me vajzat e volejbolit. Vllaznia mund me rezultat zhgënjues nga Tirana, pasi shifrat e fiksuara ishin 0-3 për krye qytetaset. As tifozeria që kishte mbushur pallatin e sportit Qazim Dervishi nuk e motivoi siç duhet skuadrën e drejtuar nga Kroçi Mikopoli. Në setin e parë u shfaqën disi më bindëse, por në momentet finale, atëherë ku i duhet të ishin dhe më të sakta në veprimet për të mbyllur me sukses setin, disa gabime elementare bën që mikeshat nga Tirana të përfitojnë duke arritur të fitojnë me shifrat 20-25. Me gjithë dëshirën dhe përpjekjen për të rikthyer takimin në favorin e tyre, humbja e setit të parë duket se ka dhënë impaktin e vet negativ tek vajzat e reja të formacionit Shkodran, të cilat të set jo vetëm që nuk arrin të fitojnë, por e humbasin me shifra dhe më të thella 18-25. Seti 3, që është dhe vendimtari, për fatet e këtij takimi, është më luftaraku i të gjithë ndeshjes, luftë fort sportive në parket, Vllaznia për të kthyer ndeshjen dhe Tirana për të mbyllur gjithçka. Përfundimi foli sërish për Bardheblut, që në shifrat 20-25 mbyllën gjithçka. Fitore kjo që jep optimizmin e një starti të mbarë të kampionatit, ndërkohë që në kampin Kuqeblu ka vend për reflektim, që do të thotë se për të fituar një ndeshje nuk mjafton vetëm dëshira, por për të përballuar me sukses një kampionat që sapo ka nisur, duhet mjaft punë dhe sakrificë në stërvitje dhe në fushën e lojës.